Bashkia e Vlorës ka hapur së fundmi një parkim të ri në zonën e ujit të ftohtë, por situata në terren dëshmon se shërbimi ka nisur pa plotësuar as kushtet më minimale për të qenë plotësisht funksional. Ndonëse qytetarëve u kërkohet të paguajnë sipas çmimeve të afishuara, aty mungon infrastruktura mbështetëse domosdoshme. Aktualisht nuk ka as tra elektronik për kontrollin e hyrjeve dhe daljeve, as një kiosk modeste për punonësit dhe aq më pak një program kompjuterik për llogaritjen e saktë të kohës së shëndrimit të mjeteve. Por jo vetëm, edhe vetë ofrimi i shërbimit me orare të cunguara krijon një paqartësi absurde. Menaxhimi bëhet vetëm deri në një orë të caktuar të natës, pas së cilës hapësira lihet jashtë kontrollit. Në mëngjes situata bëhet edhe më e çuditshme. Punonjësi i turnit të parë mban shënim me dorë targat e mjeteve që kanë hyrë në parking pas mbylljes dhe ja përcjell listën policisë bashkiake. Mbetet ende e paqartë se si procedohet me këtë informacion. A përdoret thjesht për të vjel detyrimin e papaguar, apo përkthehet drejt për drejt në gjob për qytetarët? Jemi në ujë të ftohtë dhe prej 3 ditësh është hapur parkimi me pagesë i Bashkisë Vlorë dhe Vlora Parking. Pikërisht këtu vëmë re që ende nuk është sistemuar siç duhet dhe ka një farë rrëmuje, kaosi dhe çorientimi. Makinat futen, por jo të gjitha makinat që futen e kanë të qartë që ky është një parkim me pagesë. Një pjesë e tyre faturohen, një pjesë ende nuk faturohen për shkak se nuk lejojnë kushtet. Ndërkohë, makinat që hyn gjatë natës edhe ato kanë problematikat e tyre sepse nuk ndodhet askush këtu për të bërë faturimin. Problem tjetër është hotelet dhe rezidentët. Hotelet, sipas informacionit që morëm në terren, kanë gjetur një zgjidhje të përkohshme ku ata bllokojnë një vend parkimi dhe pagojnë një tarifë për 24 orë. Ndërkohë rezidentët edhe ata, sipas informacionit që ne kemi, duhet të paguajnë. Por paradoksi thellohet kur sheh financat, shumë hapësira publike në Vlorë kanë kaluar tashmë në administrimin e ndërmarrjes Vlora Parking. Kjo shoqëri aksionere e bashkisë u krijua në vjeshtën e vitit 2024, periudhë ku u miratua edhe një kapital fillestar prej 3.5 milion lekësh të reja, i akorduar drejt për drejt nga buxheti i qytetit. Përveç këtij fondi, në prill të vitit 2026 u hap edhe një procedurë tenderimi me fond limit prej afro 14.3 milion lekësh të reja, posaçërisht për blerjen e një sistemi parkimi me pajisje kontrolli dhe sigurie për Vlora Parking. Pra, ndonse në total janë alokuar rreth 200 milion lekë të vjetra për investime dhe paga, qytetarët vazhdojnë të parkojnë partizançe. Ata lënë mjetet si dhe ku të munden, duke u endur me frikën se nëse nuk e gjejnë aty punonjësin për të paguar tarifën fizikisht, policia bashkiake do t'i gjobisë pa të drejtë, apo akoma dhe më keq do t'u ngrej makinën me karotrec.